Në shekullin 18 ka jetuar në Itali një shenjtresh me emrin Veronica Giuliani, e cila mori nga i peshvi i saj dhe drejtuesi i saj shpirtëror urdhrin që të shkruante të gjitha vegimet që thoshte se kishte, dhe mbushi plot 21.000 faqe në 44 volume të ndryshme, të cilat i shkroi për t'ia lënë pastaj t'i shtërton të kisha. E këtyre volumeve u vuri të gjithve një titull të përbashkët, Visari i Fshehur. Dhe në to tregonte se si ajo kishte gjetur thesarin e jetës së saj, që është Zoti ynë Jezu Krishti. Në fakt i kishte ndodhur një episod shumë interesant në rininë e saj të hershme. Kur kishte dalur të mbledhte të disa lule, papritmas kishte takuar një fëmijë shumë të bukur, i cili i kishte thënë: "Unë jam lulja më e bukur", dhe ishte larguar me vrap. E Veronica kishte vrapuar të agjente atë fëmijë, por u zhduk në mënyrë të pashpjegueshme. E në vëgimet që pati më vonë, Jezusi do t'i tregonte se kishte qenë pikrisht ai që ishte shfaqur në formën e një fëmije. E ndoshta kjo është edhe arsyeja ndër cilët ndoshta fjalët e fundit të shenjtës Veronica Giuliani në shtratin e vdekjes kishin qenë këto: "Dashuria lejoj që ta gjejmë, dashuria lejoj që ta gjejmë", sepse kishte kaluar gjithë jetën e saj në kërkimin e kësaj luleje më të bukur që është Jezusi, dhe kishte gjetur atë por si një visar. E prandaj Visari i Fshehur titulloheshin edhe të gjithë volumet e mëlloja që ajo la për të shqyrtuar kisha. Thot Jezusi në Ungjillin e sotëm: "Mbretëria e Qiellit është e ngjashme me Visarin e Fshehur në ar. Njeriu që e gjen e fsheh prap, dhe plot gëzim shkon, shet gjithçka ka dhe e blen atar." Jezusi është dashuria e shumë shenjtërve, të cilët kur e gjetën atë, lanë gjithçka dhe plot gëzim u vunë në ndjekjen e tij. Mistikën që përmendëm, Gjati për shembull e donte vërtet fort dhe thuhet se në rinin e saj vendosi ta martonte, por ajo ishte përgjigjur plot dashuri: "Si mund t'ju bindem, nëse Zoti më donuese të veten?" E nuk vonoi e hyri në kuvend, qysh në moshën 17 vjeçare. Mretria e Qiellit, vazhdon Jezusi, i përngjan tregtarit që kërkon perle të shmueshme. Kur e gjen një perlë me vlefte të madhe, shkon, shet gjithçka ka dhe e blen atë perlë. Kur Jezusi thot fjalën Mbretëria e Qiellit, nënkupton vetveten dhe të gjithë ata që i bashkohen atij. Jezusi është perla që kur njeriu e gjen, është në gjendje të braktisë për dashuritë e tij çdo gjë e vet në ndjekjen e tij. E nuk bëhet fjalë për ndonjë ndjekje abstrakte, por për një ndjekje të Jezusit brenda trupit të tij mistik, që është kisha. Aty në prehrin e kish, shenjtrit janë përpjekur që ta shprehnin tërë dashurinë e tyre për Jezusin, sa do kundërshtime e shkandoj që mund të kenë gjetur në atë prehër. Ishin të bindur se kush vihet në ndjekje plot dashuri pas Jezusit, asgjë nuk mund të pengoj atë të doj e të shenjtrohet. Vlezër, ne e dim se hyjnë e gjithë shka bashkëpunën me ata që e duen, thot Shën Pali sot në leximin e dytë. Shenjtrit ishin të bindur se është Jezusi thesari që mbartin brenda tyre, e jo forca atyre. Pa tjetër që ata, nga ana tjetër, ishin të vetëdijshëm edhe se Jezusi nuk bënte asgjë pa lirinë e tyre, pa bashkëpunimin e tyre. Kjo është edhe arsye për cilën ata flistin aq shumë për asketizëm, për vetmohim. Shën Piu nga Pietrelcina, për shembull, thoshte: "O Zot, çfarë martirizimi është tundimi i kërkimit të lavdisë së botës." Thot Papa Francesku: "Feja nuk është vetëm të shikosh ka Jezusi, por edhe të shikosh sipas mënyrës së Jezusit." E kjo nga një herë është një martirizim i vërtet, por dashuria për Jezusin dhe vetdija se ai vjen gjithnjë në ndihmë në këtë proces shenjtrimi, na shtyn dhe na jep ngushëllim. Të gjithë ne, thot përsëri Papa Francesku, jemi energjile, të brishtet të varfër, por në këto enë gjendet thesari i paqëmuarshëm që mbartim, pra Jezusi. Prandaj duhet të kemi shumë kujdes kur i mendojmë shenjtit si njerëz të pagabueshëm. Thoshte shenjtja Bernadette Subiru, asaj të cilës ju shfaqzoja në Lurë të Francës në vitin 1858, thoshte: "Do të kisha dashur që të shkruheshin defektet e shenjtërve dhe ajo çka ata kanë bërë për t'i korrigjuar ato. Kjo do të më shërbente më shumë se sa mrekulli dhe ekstazet e tyre." E shenjtja Therese Lisieux thoshte pa druajtje: "Unë nuk jam e aftë për virtyte, virtyti im është Jezusi." Thoshte shkrimtari skocezi i shekullit të 19 Robert Louis Stevenson: "Shenjtrit janë mëkatar që gjithnjë vazhdojnë të provojnë sërish." E këtu besoj mund ta kuptoj më ashtu si duhet bukurinë e leximit të parë që dëgjuam sot. Aty tregohet për një ëndër që sheh mbreti i madh i Izraelit Solomoni, në cilën Zoti i flet dhe i thot se mund të kërkonte prej tij gjithçka të donte.
kërkoj, thot Zotit, çka do që ta jap. E Salomonin mes shumë gjërave që mund të zilte, i drejton Zotit këtë kërkes. Jepi shërbëtorit të një zemër që të di të mësoj, që të di të gjykoj popullin të në, e të di të dalloj të miren prej skeqes. E teksti i shenjtë vazhdon, Zotit i pëlqeu kërkesa e tillë që Salomoni i bëri hyjit. E prandaj edhe hyji i dhuron një mençuri të jashtëzakonshme. I thot, po t'jap një mendje të kthjellët e plot kuptim, kaq sa të tillë nuk e ka pasur askush para teje dhe s'do ta ketë askush pas teje. Nevoja e Salomonit për të marrë dritë nga dija hyjnore, duke e parë se është njëri i gabueshëm. Edhe në fakt Zoti i përgjigjet me pëlqimin e vet të plot një kërkesë të tillë. Por edhe Salomoni kishte nevojë që të rrinte i kapur pas hirit të Zotit, e jo pastaj të vetë mjaftohej me ato hire që kishte marrë. Ky premtim që Zoti i bën Salomonit u plotësua vetëm në Krishtin. Salomoni vërtet që mori një dhuratë mençurie të pazakontë, por Bibla nuk kurse e trashtoi edhe mëkatet e krenarisë dhe të lakmisë që mbërthyen këtë njeri, i cili për të arritur vetes namin sajoi shumë martese me mbretë të ndryshëm të botës dhe filloi edhe të jetonte në një shturë të vërtetë morale. Arriti deri aty sa të krijonte edhe tempuj për idhujt pagan të grave që kishte martuar. Prandaj Salomoni sado që pati mençurinë si dhuratë, nuk i mjaftonte kjo mençuri, por i duhej edhe diçka tjetër, ose më saktë i duhej edhe dikush tjetër që është Jezusi. Kështu e kuptojmë fjalën e Jezusit sot në Ungjill që thotë: "Kështu pra, çdo skrip që e përvetësoj mësimin e mbretërisë së qiellit i përngjan Zot shtëpisë që ngjan nga visari i vet gjëra të reja e të vjetra." Jezusi po u thoshte bashkëbesedhuesve të vetë hebrejnë se bënin shumë mirë që besonin urtisë që mësonte beslidhja e vjetër, por nevojitej që t'i hapeshin edhe urtisë mbretërisë së qiellit, pra urtisë e Jezusit, nëse donin të arrinin përsosmërinë. E kujtojmë edhe një herë që thoshte Shenjtja Tereze Lizjes: "Unë nuk jam me aftë për virtyte, virtyti im është Jezusi." E le të themi edhe secili prej nesh se Jezusi është virtyti dhe thesari ynë. Ta kërkojmë këtë thesar dhe kur të gjejmë të mos e lëmë të na largohet, të na zbehet fuqia e tij nga egoizmi ynë, por të lëmë të japin frytet e veta në jetën tonë të përditshme, duke dhënë edhe ne dëshminë e jetës sonë.